Queen YouTubera, Queen gamera, mirë se ardhët në Game Cost TV, unë jam Eci, qësa janë ise me Resident Evil pjesa e tretë, po na pëlqen që kjo loj, tash që na kam bet, më duhet mu këthy në garaj, edhe me marat fotografi me këthy, unë është edhe mu ishim me nxirat gjys demi që është përmesitat në atë fotografi, po veç që është kem ullë, po me këqyra ka diçka qëtu, për me marë me alti do na mu cil ishala mund dhe me gjep diçka you can store aha s'po më vynë du me thonë këtu mund dhe milion sendet s'po vynë njerë për njerë që që rape dhe i rili sti po më vynë që ajo mu s'ko dertë. Dona me dalë, dona me shku direkt. Pyt po këqyrë me dhe njerën e për këto rafte. Më s'ka diqka. Ha që pëndit diqka. Ton kohën, ha. Me një undar muzika. Muj me hi edhe njera që t'garajur me Ishala nuk nga delo petaj bali S'na del se Që, këtu ku ke Ishala se kem kry punën që as let me ty Që shka ekspedu keri Që ot kjo pet kjo Monstrum Po shkojmë në eltë Ato do na me hi me këqyrë krejtë sen dhe që na vynë Që kjo është Që kjo është ajo që na vyfti Ta shë kena Që ta shë ku është e kena Ta manë për me Për me qita ty të ajo dera me kalu veq i shala s'na del far zombia diçka Me na myt E kum pa diçka qëtu Ketë Resident Evil deri sa është Mapa të uqerë po blokon që kjo tavolin nuk di pëse është qështu Qa ka qështu Qëtu kena me lonë diqka Pare s'ka mujt që kjo është ka shotgun Shell Zbon Kaj do libra, do gazeta Këtu Shell u fjop Para se me dalë prej këtu hit Da duhet me kontrolu mirë krejt shpinë Se tash ku jo nuk për ta zdi Që a ka qëtu A ma i pirun qëtu Së frikë shumë jashtë Pse pas ke Jo pas ka fut slo ma sërë Që kjo është e dera edhe që tu i kena na këto për me qitë Mirë dita Main hall A u lodhë A, me qëto dyrë këtu në Resident Evil U lodha Qetash, që ku i kena shqiponjen Edhe që ku i kena ujkin Ska janë tërë Tash na, qëtu duhet me gjithë diqka
që ja rezaton si kur shqiponje edhe na qere diçka nështa. Dhe iso e gjejmë në atësën që avona e mirë. Këtu mundën me na dalë neve. A mos duhet tash këto me qua tje. A është njeri qaj? A kukull? Është ajo nona e tine e dekni? Qa pe telefoni? Veç mësë më thuj se duhet mi gjithë tre krejnë ashtu. Hello. Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Gjoj e tha rrug dalin. Pse nisa unë me lujt këtë loj, bre. Ha. Gjetëm edhe një euro. Që akom tash unë me kombinu, bur. Gunpower. Me qka muj me kombinu, me kur gjoj, me qa. Tash plumat i kom. A, pas ka faqe këto nësa dush. Ta shikon plumat, ato dhe të copa i kom matë forta. Po shkojmë dhe i nelt njërë, e? Puna më barë, au lalt. Mos gabo mu mu qu ti se e di se e dek që mo ti. Gjallë ka e. E të jep shpirta. Kej, të kam do këtë sa kam vjen diqka. Hello, qfar shpi e ton kjo shpi mor bur. Që jasht me dalë. Kjo e budalica. Veç më sëmë këtë diqka piqoshi va amanet. Po duvka me qelë qëto. Hajë se vim na. E gjojmë. Që? Si po du me hi dika? Që është një? Në është të bonë me zhduj, po zdu. Qëtu veceja, ka ujnë pëndi. Hello? Hajë me qëto dyrë që po më shëllën. Qa ka pi kjo?
putem të gjithë pare. Del. Ku me shku tash? Bathroom, në qenef kem. Hajshu. O, kush do me qitë biljart me mu një loj? Për tash ta këshim qa muj me përdoru në këtu. Ty? Ja. Farë pare me përdoru. Pa, qërë shëtë goni. Ja dhe që derë na duhet me qëllë, ej. Ju më ka e ndi dika këta. Që televizori. Konta bërlogit. Kur zhjo s'paska. A pet kaseta e pa. Qara dhe televizori aty. Masko diqka. Ooo. E, një krye gjetëm, edhe 3 nga vynë. Edhe 2 nga vynë për medal jashtë. O, kjo po më vynë. Kjo ke me kombinu mirë me... Me këta. Qa ashtu. Pas kem pluma tash. Ha. Tash. Tash a i kom qëto ato të forta. A qëto zdi. Ka dhe pe këshyrim nga qëtë kaset njera që po thot. Ve që shala së nashtin me lujt dika. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened, after what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. Yo, zdjeti s'ko më ka ndodhë. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Duhet me mbajt me në nashet rrug. Ha? Une duhet me ika? Pse bre vla po më leni me lujt. Qështu me kaseta. Ku me shku tash? Mami? Prit. Që e të më thij aty. Shumë loj budo. Mos më mshel, deren. Mos më mshel. Kjo do me o. Qysh me orë ta shumë të ti? Mu i veç më mbrojt edhe këto. Ha, pse pëndalin më këto qirë? Kaj që kam dalë në qëtë qira. Du të më shef. Mosë më gjej. Se më shef kisha.
Šta je? A kaj je to končno tom šefa? Ку-ку-ку-ку, Хавьен. Куме шкуне. Ма съм хаде. Съсем кто не? Дай два пъти я кет дом театър. И к приме. Алло, повена? Мома саде съм пойди. О, дуфт ба зере с мум шеф паша за зотен. Чега дун. Ета си. О, ба зере нош тако мой мум шеф. You fail. Кътаем шум шпейт. Че ку мун да мен и херем я бо стоп видео по спадъна. Таш кио вен. Мера мреш то. Тум шеф наш ту. И шалан от мше. Но съм хаде та што? Ерда. Господи, ела школа, кто? И шала на кум шай сум бас дере се емес. Ме мујт. Куму шеф та шо не ла. Тон кон душ ме мнека. Дичка он дуд ме бошто. Чао ту бок ја бодалица. Опет кто таш ти ја? Таш нуким кад дие, а дуд Уне ми кцюк сай напим босит. А чека дот ми бо, че ја. Осем шеца дея. Де чека дот ме бо, уне шо. Курвена ја. Маримонга? Ку хецен дреше стар сикур маримонга? Пред.
Nije minut već. Pod drećama, ne? Pet, pet. Ne. Čajoš, Bob. Secret room. Če što dudno šta da si cikura sa išći punje smi. O, ako me itaš u nek tu. Baš dojmna. Šala nog vjentaške obudalica ktona. Kjo ta šao pjese ljujes. Sune mu ime bo stop video, krejt men darket video. Baš do me kšurća buhat kto. Čer da je obudalica mi dok. Ja. Čer da kto će sajo me. Erda tashko jet. Erda ti shtua? You. Pa. You have to do is accept her fucking gift. Kejta se dush me bo, ishe du tha me pranu dhuratën ton. Hadhe tash hec këtona. Hec qem dara tona. Rritja tona zemër. Rritja tona zemër, shko vune. Metsi, tha, shko. Tash kanë me mytë, o tash! Puta! E kom ditë se i delë ftyra aty. Po e krym kasetën, kjo është mirë se e krym kasetën. Ate më më vlo. Loading 3 orë. What did they do to you, Mia? Ethan tash, unë ti kem punë pak. Qëtu? Pse Scorpio? Kur gjo s'kem gjetë, na? Tu që ka edhe një pare. Mos ma qita të ftyr mu ti. Se mlodhe. Inqtu. Këtu keme dal jasht. E qa këshim bona nëse. Ja këshim fut një plum që sajna qtu. Me pare zbon. Me pa mujt me gjithë diqka tjetër i shkon më mirë. E tash. Që tu po të regonë se është një derë. Së po dhja e shinë, a pëshinë ju në hartë. A kjo është poshtë. Po shkojt dhe i poshtu në petë një herë. Pa që jëmë të indiqë ta zona. Veç mos të në këcen që kjo plaka. Rëqë aty. Halo. Që shu të gani je? Koko. Po nëse e marrë shotgunin po më shëllet dera, du me thonë unë duhet me lonë diqka qëtu.
Was kommt ich her? Na tut mir doch schon gar nicht so. Por me na qelë që derë. Me thonë, na vynë shqipkat me gjithë. Për ta qesim na një kryqë tu, se kena gjithë. Mirë. Edhe dy kena me gjithë. Kis. Së bon asë këto. Ku jene të shna? Ka me shku. Qëta e kema qelja, bon mu këthim prit. Shut mi, shut mi. Lype me ta fut plum ftyrën. Aj qëto dyrë që po më shëllin e po qëllin. Vesh po më ndoj për gjithë të qoshët kërko me pëcyt diqka e. Pia ti sa ati ti kena morë. Këto e këtu peqesi. E gjetëm edhe një. Po më vynë dhoma e sejvit. Qabona e mirë. Save. Edhe këtu e kena përfundu qëtë video pjesën e tret. E kena gjetë du me thonë 2 krena. Kena me gjetë edhe një për me në uqel dera. Edhe në avyjnë normal me gjetë edhe diqka me qitë aty të shotgoni. Për me morë shotgonin. Edhe me zbulu në këtë shpi shumë sende. O mërë me në gjithë se u ka pëlqy që këtë video. Mosërë me vëshërë like, komentë. Edhe prekini like-in të këshyri sa për ju pëlqen që këtë video. Shihim.